E premtej 28 marsit 97, një ditë e shenjtë për italianët, veshi me të zeza 10 familje shqiptare. Kateri i radhës, një anije e vogël shqiptare me 120 burra, gra dhe fëmijë në bord, u godit në det hapur nga anija ushtarake italiane Sibila. Gjatë mbytyjes kateri i radhës, mori me vete 57 trupa, shumica gra dhe fëmijë që ndodheshin në kabinë. 24 trupa nuk i gjendën kurrë. 26 vite më pas, të vjedhur nga avokatët dhe të nëpërkëmbur nga shteti italian, familjarët e viktimave nuk kanë gjetur as drejtësi dhe as paqe. Si u manipulua gjyqi në Itali dhe përse u fshe e vërteta? Të braktisur nga shteti shqiptar, përse familjarët e viktimave kërkojnë që kjo tragjedi të gjykohet si krim kundër njerëzimit në Hag? Në mars të vitit 97, Shqipëria ishte gjunjëzuar. Shteti kishte rënë thuajse plotësisht dhe vendi ishte zhytur në kaos. Në Vlorë ishte krijuar i ashtu quajtur i Komiteti i Shpëtimit, i udhëhequr nga Mirteza Çaushi, i njohur gjërësisht si Zani Çaushi, kreu i bandës së Çoles. Një personazh që do të dënohej me burg për jetë. Qyteti ishte plotësisht në dorën e bandave që përcaktonin edhe oraret kur njerëzit mund të dilnin nga shtëpit. Luksi i rrem i firmave piramidale kishte marrë fund dhe shqiptarët kishin humbur pasuri e shtëpi. Me plumbat që u fluturonin mbi kokë atë pranverë të errët të 97-s, mira shqiptare pan Italinë si tokën e premtuar. Ata përdorën çdo mjet për të zbarkuar në brigjet përballë. Kështu ndodhi edhe me rreth 140 personat që më 28 mars 97 u ngjitën në anijen kateri i radhës dhe u nisën në udhëtim fatkeq drejt Brindisit. Gëzim Zilja ishte zgjedhur kryetar bashkie në nëntor 96, por dha dorëheqje në prill 97. Teksa rrëfen Vlorën atyre ditëve, ai tregon se një pjesë e qytetarëve më mirë rrezikonin të mbyteshin në det sesa të qëndronin. Polici nuk ishte, ushtri s'kishte. Vlora ishte në pushtetin e bandave gjitha, dhe bandat e kishin ndarë në sektor, influence. Policia u largua gjitha, më vonë komisariati u doq, u sulmua dhe u doq. Në molin e arrimës ndodheshin, mos gaboj, po 136 skafe të sekuestruara. Do me thënë, ata zhvillonin lirisht kontrabandën e njerëzve, të arëve dhe të ashashit se kishte filluar dhe kjo. Atë fund marsi, disa nga njerëzit e Zani Çaushit kishin rrëmbyer një anije karakatinu ushtarake nga porti i Sarandës, që filluan ta përdornin për trafikun e klandestinëve. Molin e kontrollonin krejtësisht ata, domethënë bandat. Hypën. Të gjithë ata që hypën ishin njerëz nevojtar, të tremur, pa shpresë. Ndoshta ishte vrarë një pjesëtar i familjes. Ndoshta ishin të kërcënuar nga bandat, sepse këto familje kishin filluar një lloj biznesi dhe kishin vënë ca para për merrin fëmijët, këto bandat. Këtu zëfill një nga tragjeditë më të mëdha të ndodhura në det, jo vetëm të shqiptarëve. E njohur ndryshe si tragjedia Otrantos, ajo e 28 marsit 97 është ngjarja më e rëndë në ujërat shqiptare. Tragjedia që ka shënjuar vuajtjet e shqiptarëve në vitin e mbrapsht dhe ka tronditër opinionin botror. Rreth orës 17 pasdites, anija ushtarake kateri i radhës u nis nga bregu i Vlorës drejt Brindizit. Në karakatinën sovjetike, e projektuar për 10 marinar, u ngjitën nga 120 deri në 142 persona, por numri sakt nuk do të mësohet kurrë. Shumica ishin gra dhe fëmijë. U mërzitën, u lodhën me shqiptarët.
që vinin turma. Në 97 nuk mbeti asnjë anije luftharake ose tregtare e tonazheve të ndryshme pa shkuar në Itali. Rëmbeshin dhe shkonin me emigrant, me arë, me çdo mundin. Trafiku masiv nga Shqipëria kishte inatosur italianët. Disa deputet të parlamentit kërkuan që të vendosej embargo në det. Pikërisht për këtë arsye, qeveria Prodi dhe ajo Berisha nënshkruan një marrëveshje, sipas të cilës do të bllokonin çdo anije shqiptare në det. Marrëveshja i jepte fuqi flotës ushtarake italiane të patrullonte edhe në ujërat shqiptare, me qëllim ndalimin e kalimeve të palishme nga klandestinët shqiptar. Kateri i Radës u nis drejt Italisë, një javë pas ishte firmosur kjo marrëveshje. Ishte ora 16:40 e një pasditeje me diell. Shumë shpejt, udhëtimi i shpresës do të kthehej në udhëtimin e fundit për pjesën dërmuese të pasagjerëve. Krenar Xhavara u ngjit në anije me gruan e tij dhe vajzën 6 muajshe. Në këtë udhëtim ishte edhe i vllai Vironi, bashkë me gruan dhe 3 fëmijët. Të dy burrat qëndruan në kuvertën e anijes, ndërsa bashkëshortet zbritën poshtë në kabinë që të mbronin fëmijët nga i ftohti. Dy vëllezërit arritën të shpëtonin, por që të dy humbën familjet. Krenari, edhe sot pas 26 vitesh, nuk mund të harrojë asnjë detaj nga ai udhëtim fatkeq, ku ju shuan 2 familje të zemrës. Ai rrëfen se vetëm pak minuta pas nisjes, në afërsitë të Sazanit, ata janë pikasur nga korveta Zefiro, që kishte marrë pjesë edhe në luftën e Gjirit Persik. Kjo anije ka ndjekur në ujërat shqiptare për rreth 1 orë e gjysmë, ndërkohë që kishte edhe një helikopter që patrullonte në ajër dhe ju lëshonte dritat. Në ujëra shqiptare, ajo na drejtoi ne me një megafon duke na thënë klandestini, ktheuni mbrapa. Ne nuk e konsiderojmë veten si klandestin. Pas ishim me gra me fëmijë, kishim kaluar një numër të popullatës që ishin në anije rreth 100 ca veta, ku një grup personash 100 veta, prej 100 vetash, që ligji i Strasburgut nuk mund t'i kthesh, po i gjykon njerë kërkesat në tokë, pastaj merr vendime për të kthyer. Pas refuzimit e emigrantëve për të kthyer pas, Zefiro lajmëroi rojet bregdetare italiane. Kateri i Radës do të ndiqej nga korveta ushtarake Sibila, rreth 87 metra e gjatë dhe 11 metra e lartë. Urdhrat ishin të qartë. Harassment, që do thotë përdorej protokolli thyrjes së embargos. Anija shqiptare duhet të ndiqej për një kohë të pacaktuar dhe të kthehej me çdo kusht sërish në brigjet shqiptare. Sibile ishte një makineri e vërtet lufte. Lëvizte me shpejtësi rreth 50 km/h dhe ishte e pajisur me radar dhe teknologji që ka filmuar çdo gjë. Ndërsa anija shqiptare kishte një shpejtësi prej vetëm 19 km/h. Në orën 18:45, kur ajo ndodhej në mes të kanalit Otrantos, pavarësisht se kishte ngritur flamurin e bardhë dhe në kuvert kishte fëmijë, mjeti lundrues u godit nga korveta ushtarake Sibila. Këtë parandjej, do më thënë, se do na godisnin, do bënin një krim, as e mendonin fare, pasi kishte në bord fëmijë, kishte gra, që të godisnin fëmijët, të bënin luftë me fëmijët, të mbysnin fëmijë, nuk e mendonin. Për shkak të shkeljes së distancës së sigurisë, Bashki i Sibilës e goditi keqas kiçin e Katerit të Radës. Kjo ishte goditja e parë. Më pas, u fërkua përgjatë anijes shqiptare, duke i bërë një të çarë me diametër rreth 40 cm në ansore. Goditja e tretë ishte fatalja. Bashki i korvetës italiane goditi kullën e komandimit të anijes së vogël shqiptare, duke i hipur sipër. 4 emigrant u shtypën në kullën e komandimit.
Ania shqiptare u përmbys dhe u mbyt brenda 8 minutash, duke shkaktuar një tragjedi me përmasa të mëdha. Dukeshin njerëzit me bord, ishin njerëz civila, as ushtarak, as kriminella, dukeshin që ishin qytetar, familjar, me fëmijë, me gra, me pleq, me të moshuar. Shqipëria vajtoi 81 viktima, por mendohet se numri është shumë herë më i lartë. Trupat e 24 prej tyre nuk u gjendën kurrë. .34 persona mundën të mbijetonin. Në orën 18:50, që më ngjecën mua krepat e orës në ujë, ata erdhën nga mbrapa në mënyrë tinxare, tamam kriminella, me majnë e atyre si Titaniku dhe goditën anijen shqiptare. Pjesën anësore edhe mbi gabin, kull e komandimit, do mësë në këtë drejtim ka ardha ajo. Këtu i bën një grop të madhe ata rreth 40-50 cm me bulbon që ka anja, edhe mbi gabinën e asajt i ipën sipër. Pa. Presioni goditje se ka hedhur 150 metra larg në det. Ania shqiptare është përmbysur dhe ka qëndruar ashtu për minuta të tëra. Ania me njerë u rotullua me kokë poshtë, edhe aty i pën ata persona që ishin lartë e kapitineria. U mbajtën aty, rreth 8 minuta që ata dhe mund të evitonin mbytjen, mund të angazhonin, të atrishnin. Po ata e lanë kasile që të kishte më pak dëshimtar. Ata i mori vorbulla detare, i mori poshtë. Për krenarin, mbytja e 4 të radhës nuk ka qenë incident, por e qëllimshme. Sipas tij, fillimisht ushtarakët e Sibilës janë përpjekur të vrasin kapitenin e anijes shqiptare. Kapiteni ton, po donin që ta godisnin që të ndalonin anijen. Ishin 5 veta që e kishin rrethuar kapitenin, që të mbrojë nga kjo goditje. Më shenjërzorja në të gjithë këtë histori është fakti se pas incidentit, korveta Sibila u largua duke i lënë njerëzit të mbyteshin. Anija italiane u rikthye vetëm pas gjysmë ore, por koha kishte qenë e mjaftueshme që 10 burra, gra e fëmijë të mbyteshin. Ishte një vajzë nga fshatrat e Fierit që më kërkojnë ndihmë, edhe e kam ndihmuar atë, e kam tërhequr me notë deri te anija italiane. Pasi ajo u kthye mbas gjysmë ore që na merrte neve. Se do të na linte atje. Pash njerëz të vdekur, trupa. Pash njerëz që ishin mbrapa me mua ato gjatë udhëtimit. Edhe pasi anija është kthyer, trajtimi i ekuipazhit ndaj shqiptarëve ka qenë mizor. Madje ata kanë kërcënuar emigrantët që guxonin të akuzonin për shkaktimin e atij krimi kundër fëmijëve të pambrojtur. Sibila na ndau ne në 2 grupe, 23 në një korridor që ai na sollën nga një çaj ata, kështu se çaj ishte. Ne ishim gjysmë të lakuri që të ftohur me ashtu, bile një nga shokët tan i thanë ç'a bëre o kriminali, thanë, na vrave. Rini urta se do t'ju edhe ju në ndet na drejtohet kapiteni, Fabrizio Laudadio. Kush nuk do të drithëroj, vetëm duke lexuar emra dhe ditëlindjet e këtyre ëndrrimtarëve, që po përpiqeshin të largoheshin nga vendi, pas anarkisë, që kishte përfshirë nga falimentimi i skemave piramidale. Trupat e të mbyturve u nxorën 8 muaj më vonë nga 823 metra thellësi pas një operacioni 4 ditor. Brenda anijes 4 radhës u gjendën 57 trupa, kryesisht gra e fëmijë, të cilët gjatë momentit fatal ndodheshin të kyçur në ambientet e brendshme, pas një mundësi shpëtimi. Përveç një procesi i dhimbshëm, familjarët akuzojnë se edhe kur është nxjerrë ania me trupat e pajet, ka patur tentativa për manipulim nga ana e italianëve, pasi donin sa më pak viktima.
Në këtë ceremoni nuk ishte asnjë përfaqësues apo zyrtar i palës italiane, por vetëm një rresht i gjatë me rroba dhe sende personale, ku familjarët shkuan një nga një për të identifikuarit të dashurit e zemrës. Ata e bënin kastile kur bënin filmimet se unë e dija ku ishte familja. Te komanda brenda, bënin filmime të tilla që s'dukeshin fëmijët e mi, familja ime. E bënin kastile se unë isha kryesori në atë përballje me ata. Do të marr ty, i thash atia që bënde ato kërkimet, e do të fus ty, si te filmi Generali i ushtrisë të vdekur në Shqipëri. T'ua kujtoj mirë, i thash. Procesi i verifikimit të trupave e qenë një moment dramatik për familjarët. Ata rrëfejnë se trupat nuk ishin prishur fare dhe ishin lehtësisht të identifikueshëm, përveç fëmijëve të mitur. Renari ende nuk ka mundur të harroj pamjen e voglushtes së tij, e cila qëndroi në fund të detit, më shumë se sa qëndroi në jetë. Fëmijët nuk ishin të verifikueshëm, moshat e vogla ishin të prishur. Pasi të rish 9 muaj në det, dihet që një fëmijë nuk mund të rezistojë komplet trupi. Por u deshën edhe 6 muaj të tjerë, që trupat e tyre të pajet të vinin të preshin në tokën e tyre në vitin 98. Së bashku me Katerinë e Radës, dolën në sipërfaqe edhe 2 prova të forta, 2 të çara të shkaktuara nga Sibila që ishin mohuar nga autoritetet italiane. Por çdo dëshmitar kishte këmbgulur se ishin goditur. Ky është memoriali viktimave të pafajshme, që nuk i shkaktoi një luftë, por justifikimi i një marrëveshje për ruajtjen e kufive detar në dëm të jetëve të pambrojtura njerëzore. Familje të tëra të shuara, të rinj, që ëndrat ju ngelën përjetësisht në ujërat e Otrantos, dhe qindra familjar që nuk kanë mundur të gjejnë as paqe as drejtësi për të afërmit e tyre. Ka mes atyre që shkojnë e qajnë pranë një varri pa njeri brenda. Ky është varri bosh i Bektash Tajiraj. Siç edhe tregon ky shënim, trupi i tij nuk u gjen kurrë, por lulet nuk mungojnë asnjëherë. Bektashi kishte humbur në firmat piramidale të gjitha kursimet prej 100 milion lireta që kishte fituar nga puna si emigrant në Itali dhe kishte mbetur pas një të ardhur. I pruri 6 vjetë punoj andej, i humbën të gjitha. 100 ishin atere, po 100 atere ishin shumë. 100 milion? Ishin pa lek. Në 3 fëmije, unë 4 ai 5. Ajo rrëfen se ka marrë vesh që bashkëshorti i saj ishte Nata Anije, teksa dëgjonte lajmet e tragjedisë dhe emri i tij u përmend në televizion si njëri ndër të zhdukurit. Nëse morën vesh kur foli emrin, se mua më thosh të vetë, thosh. Pavarësisht për masës së madhe të kësaj tragjedie, familjarët e viktimave vazhdojnë të përballen me neglizhencën e shtetit dhe me drejtësi të cunguar. Këtë 28 mars, vetmit që shkuan në Vareza ishin familjarët. Edhe ata janë gjithnjë e më të pakt. Prej vitesh asnjë pushtetar apo politikan nuk thot më asnjë fjalë. Të gjithë duan të harrojnë. Paradoksalisht, në Brindisi, një shoqat dhe vetë bashkia organizon aktivitete çdo vit për të përkujtuar masakrën e Otrantos. Lulet edhe këtë vit nuk u hodhën në Vlorë, por në Brindisi, si një dëshmi e fortë e arrestës së shqiptarëve. E kam mbush me rroba, jo unë, 24. Ishin 24, edhe e ke mbushu me rroba. Ja drejtësi kjo është, jo se do i ngrën, jo se do i gjëj, se ata ikën. Po, një farë drejtësi duhet ipet. Kateri i Radës u mbyt në orën 19:03 minuta. Ai shënonte ore bashkëshortes së Krenar Xhavarës, e cila u gjete përqafuar me bizën
kur u nxorë nga fundi i detit. Shumica e viktimave u gjetën njëjtë si ajo, të kapërthyer me të dashurit e zemrës në përqafimin e vdekjes. Mbytyja e Katerit të Radës ishte vetëm fillimi i një tragjedie dhe më të madhe mashtrimesh, fshehjes së provave, indiferentizmit apo tentativave për të blerë heshtjen e familjarëve kundrejt një leje qëndrimi në Itali. Shpeshherë, edhe me bashkëpunimin e qeverisë shqiptare dhe asaj italiane, për të mos prishur marrëdhënien e mirë mes dy popujve. Një masakër kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe është me dashje, shkryer me dashje. Fundja, çfarë u bëm ne? Prej 26 vitesh, Kateri i Radës është fundosur 100 herë në një proces gjyqësor që nuk dha drejtësi. U zvarit me procedurat ngadalta për 17 vite me radhë, apo me nxitime të befta, që nxorën jashtë skene ku polën drejtueset marinës italiane. Admirali Alfio Batelli dhe Admiral Umberto Guarino, që supozohet të jenë dy përgjegjësit kryesor që dhanë urdhrat, u përjashtuan nga hetimi një vit pas fundosjes së Katerit të Radës. Përgjegjësia e mbytyjes u hetua si individuale, vetëm tek dy kapitenët e anijeve. Xenofon Kristafi, njohësi së drejtës ndërkombëtare, njëkohësisht edhe dekan pranë Fakultetit të Drejtësisë dhe Shkencave Humane në Universitetin Mesdhetar, thotë se ngjarja është në tejkalim të normave të së drejtës ndërkombëtare. Nëse do të donim të gjykonim që këta njerëz që morën një anije në rrethana të caktuara, ndoshta veprimi nga pikpamja thjesht formale mund të ishte i gabuar, jo shumë i drejtë, prapse dëshkimi që ata morën është jashtëzakonisht shumë disproporcional, i tepruar, kriminal në tërë kuptimin e fjalës. Çfarë ndodhi me procesin gjyqësor të Katerit të Radës? Absurdi është se ata që shkaktuan tragjedinë, pra pala italiane, kryen edhe hetimin edhe gjykimin e çështjes. Ngjarjen tonë nuk duhet ta drejtonte edhe Italia, se Italia neve na qolloi, na vrau. Si mund të drejtoj një gjykat, një që të vret? Vrasësi edhe të vret dhe të gjykon. Në atë periudhë të errët, kur shqiptarët sërollateshin në procedura të pafundme për marrjen e një vize, familjarët e viktimave u lanë vetëm nga shteti shqiptar. Asnjë përfaqësues i shtetit shqiptar nuk i ka shoqëruar apo lehtësuar familjarët në ndjekjen e procedurave ligjore për gjyqet. Asnjë lehtësim nuk erdhi as nga pala italiane, si e paditur në këtë gjyq. Përkundrazi. Si mund thuash për njerëz që janë masakruar në një masakër që ka ndodhur sot, ta fshesh, do të thënë të ndihmosh ata që kanë kryer. Kur bota po kërkon nazistët e vitit 44 dhe njërin e arrestuan në Argjentinë para pak ditësh. Marina luftarake italiane nisi një hetim të brendshëm, një ditë pas tragjedisë, pikërisht më 29 mars 97. Hetimi konkludoi se një ndër shkaqet e mbytyjes ishte kontakti mes anijeve Sibila dhe Kateri i Radës, që kishte ardhur si pasojë e një manovre të rrezikshme nga Kateri dhe animit të saj. Në prill të vitit 98, Leonardo Leone de Castris, zëvendës prokurori ngarkuar nga gjykata e Brindisit, për hetimet paraprake ndaj dy admiralëve dhe urdhrave që ata ju dhanë Zefiros dhe Sibilës, kërkon arkivimin e çështjes dhe akuzon se ai është penguar nga Marina për të mbërritur tek e vërteta. Abbiamo quindi immediatamente affidato una perizia. Në kërkesën për arkivimin e çështjes, ai flet për manipulim të provave materiale. Më konkretisht, ai akuzonte se ishte ndërhyrë në pjesën e filmuar të ngjarjes nga një marinar që ndodhej tek Sibila, duke lënë vetëm 6 sekonda pamje dhe më pas gjithçka bëhej e errësirë. Sipas tij, nga një cikël fotosh, 2 prej tyre ishin prerë. Një tjetër fakt që sipas tij ishte manipuluar, ishte edhe komunikimi me radio dhe urdhrat që këto anije kishin marrë para, gjatë dhe pas incidentit. Ky incident fatal ngriti pikpyetje të forta për shtrirje në fuqisë që një vend mund të përdorë ndaj hyrjeve të paautorizuara. Megjithëse pala italiane këmbgulse mbytyja e anijes ishte paqëllimshme, dyshimet lidhen me manovrën e rrezikshme të kryer nga Sibila
e cila ishte papërshtatshme me qëllimin ndalimin e anijes me çdo kusht. in questa direzione. Blokada nuk do të thotë kurse si ti marrësh jetën e njerëzve. Blokada do të thotë pengosh lëvizjen e pa autorizuar të këtyre njerëzve. Dhe pengimi nuk është marrja e jetës. Dhe në këtë rast, kjo anije ka marrë jetën e disa e dhjetra njerëzve. Nuk duhet ishte vepruar kështu. Nuk duhet ishte goditur anija. Nuk është ky mjeti për të organizuar dhe për të realizuar blokadën detare. Pala italiane pranoi se ishte detyrim ndalimi i veprimeve shtrënguese të cilat sillin ndërhyrje të rrezikshme, siç kishte ndodhur me Katerin e Radës. E drejta ndërkombëtare sanksionon se ndërhyrje të tilla të rrezikshme nuk mund të kryhen as në rastet ekstreme, siç mund të jetë ai piraterisë në det. Kemi të bëjmë me një shkelje nga ana e atyre që kanë drejtuar anije dhe atyre që ishin të imbarkuar në anije. Por në asnjë mënyrë nuk lejohet të godasësh anije. Madje drejta ndërkombëtare ka përcaktuar me kohë që jo vetëm në këto raste, por edhe në rastet e piraterisë apo të korsarisë, që janë fenomene të njohura, të përkufizuara dhe të rregulluara juridikisht nga normat e së drejtës ndërkombëtare, dhe në ato raste nuk merret jeta e njeriu. Çështja shkoi dhe në gjykatën europiane të drejtave të njeriut, e cila bëri fajtore Italin për incidentin, duke konsideruar të tepruar ushtrimin e jurisdiksionit dhe duke i ngarkuar 60% të fajit. Sipas kësaj gjykate, Sibila kishte kryer aktivitet shumë larg ujrave të saj, pasi incidenti ndodhi 56 km nga bregu italian. Duke u rikthyer tashmë tek problemi i gjykimit të kësaj çështje nga pikpamja e së drejtës ndërkombëtare, pra e një vepre të kryer në ujrat ndërkombëtare apo dhe në ujrat e brendshme po të ishte, kemi të bëjmë me shkelje të normave të së drejtës ndërkombëtare. Ka disa rregulla dhe këto rregulla janë të tilla që në themel të tyre kanë respektimin e jetës njerëzore. Italia më pas nisi hetimet mbi të mbyturit, një kërkesë e cila u përmbyll me një gjyq civil në akuzën e vrasjes së shumëfisht ndaj kapitenit italian dhe atij shqiptar. Në këtë hetim nuk u përfshin asnjëherë zinxhiri komandues apo se kush i dha urdhrat, duke bërë që faji të mbetej individual. Hetimi nisi nga prokuroria e Brindisit dhe në përfundim të gjykimit, në vitin 2005, gjykata e shkallës së parë të Brindisit dënoi Namik Xhaferin, drejtuesin e anijes Kateri i Radës, me 4 vjet heqje lirie. Ndërsa kapiteni i rangut të tretë, Fabrizio Laudadio, komandanti i korvetës Sibila, u dënua me 3 vjet heqje lirie. Akuza ishte mbytje e anijeve dhe vrasje shumëfisht. Ta ndoshta gabuan që morën një anije dhe u larguan, por gabimi i tyre nuk mund të shkohet me ekzekutim, me vdekje. Dhe nga kjo pikpamje, veprimi që u ndërmor nga autoritetet e shtetit fqinj të Italisë, me të cilën ky vend ka pasur dhe ka marrëdhënie shumë të mira, por në këtë rast kemi të bëjmë me një ekses, ishte i gabuar dhe ishte i dënueshëm. Por vendimi u rishikua në vitin 2011. Siç e shihni edhe nga kjo dosje që Inside Story e disponon, dënimi i tyre ul në 3 vite për kapitenin e anijes shqiptare Namik Xhaferi dhe 2 vite për Fabrizio Laudado, që ishte në timonin e Sibilës. Këtë vendim la në fuqi edhe gjykata e lartë në 2014, kur gjyqi u mbyll përfundimisht. Viron Xhavara ka jetuar 2 jetë brenda një jete. Në tragjedinë e Otrantos, ai humbi bashkëshorten dhe 3 fëmijët, një vajzë 9 vjeçe dhe 2 binjakët 4 vjeç. Pak muaj pas tragjedisë, jeta në shtëpinë e mbetur bosh ju bë e pamundur. Ndaj u largua përfundimisht drejt Amerikës, ku nisi një jetë e re. Aktualisht ka 3 vajza, por humbja e familjes në Otranto është si një shpat Demokleu që i rri varur mbi kokë. Unë nuk mund gjej paqe në qoftë se ata që kryen krimin janë në burg pas hekurave. Dhe ata që kanë përfituar, shtetarët shqiptar, ku kryesori është kryeministri i Soçë dhe të 140 ushtarët e tij të parlamentit shqiptar, që përfitojnë në kurrizë të fatkeqësisë tonë, fatkeqësisë së shqiptarëve që janë pa shtet. Unë nuk do të gjej paqe pa vajtur ka para drejtësisë. Sorollatia, në përkombja, trajtimi pa dinjitet, e ka bërë edhe më të rënd peshën e humbjes. Vironi ishte ndër nismëtarët e procesit gjyqësor. Siç edhe tregon ky dokument, në 29 prill 97, së bashku me disa familjar të tjerë të viktimave, kanë kërkuar hapjen e një procesi gjyqësor për katastrofë, mbytje dhe vrasje të qëllimshme. Kur kanë kaluar 26 vite nga tragjedia, procesi gjyqësor që zgjati plot 17 vite është deformuar.
pala italiane mban peng dhe nuk i jep pas vendimin e mbylljes së gjyqit dhe as certifikatat mërtore të pjesëtarëve të familjes së tij. Mbas kësaj letre, ne do të kemi një letër përfundimtare, që do të thotë që është mbyllur procesi gjyqësor dhe unë duhet ta kem, pas po i përgjigjem pyetjes tuaj. Unë nuk e kam. Domethënë nuk kam vendimin përfundimtar të procesit gjyqësor, por edhe certifikatat mërtore. Marrja e certifikatave mërtore do t'i japë rrugë kërkesës për dëmshpërblim, apo edhe për ta njohur zyrtarisht shkakun e vdekjes. Mua më thotë që ti gënjen, se unë s'kam letra, e kupton, të mbylljes së procesit gjyqësor, dhe unë të shkoj në gjendje civile të shtetit tim për veprimet, dhe u them atyre, ta jeshtë e mimi kanë masakruar në mes detit, dhe ata e shkruajnë atje, janë masakruar në mes detit. Duke u nisur nga mënyra se si ndodhi tragjedia, familjarët e viktimave të Otrantos kërkojnë që kjo ngjarje të trajtohet si krim kundër njerëzimit dhe të dërgohet në Hag. Dhe unë me sa do të kem frym gjatë gjithë kohës time, ata do të shkojnë në Hag për atë që kanë bërë, sepse jo për masakrën që kryen, po më mbrapa ata na kanë degeneruar, sikur ne jemi një popull që nuk jemi të njëjtit planet. Ne kërkojmë nga shteti shqiptar, në qoftë se janë shqiptar, të krijojnë një komision hetimor për këtë ngjarje makabre dhe ta çojnë për krim kundër njerëzimit në Hag. Këtë i kërkojmë shtetit shqiptar. Asgjë tjetër. A është e mundur që pas kaq vitesh, kjo çështje të shkojë në Hag? Ekspertët e shohin me mëdyshje një nismë të tillë. Kjo është një vepër e rëndë. Familjarët kanë absolutisht shumë të drejtë sepse ju kanë ikur nga gjiri e familjes tyre njerëz shumë të dashur dhe kërkojnë një minimum satisfaksioni dhe ky minimum ka të bëjë së pari me ndëshkimin e fajtorëve dhe së dyti dhe me një dëmshpërblim material që ju takon për atë çka ka ndodhur. Dhe kjo nuk mund të bëhet sot, më kanë kaluar shumë kohë dhe ndërhyrja me mjete të tilla do të krijonte një lloj traume në raportet shumë të mira që ka shteti shqiptar me shtetin italian. Por në këtë rast, duheshin bërë gjeste. Me sa duket frika nga gjykata e Hagës, e ka bërë palën italiane që të mos jetë drejt me familjarët e viktimave, duke ju mbajtur peng certifikatat e vdekjes. Në qoftë se Italia lëshon ato certifikata, ne i drejtojmë gjykatës ndërkombëtare për akuza ndaj shtetit italian. I mbajnë qëllimisht. Familjarët e viktimave sot kanë mbetur të pakt. Një pjesë kanë ndërruar jetë për shkak të kohës së gjatë. Një pjesë tjetër janë dorëzuar rrugës, por një pjesë nuk pranon të dorëzohet dhe kërkon drejtësi me çdo kusht. Na keni vrarë në ujrat tona, nuk është se ne u futëm në ujrat e tyre, nuk u kemi shkelur as një centimetër të territorit italian. Atëherë ata duhet përgjigjen shumë rënd. Si me njerëzit që kanë kryer masakrën duhet të dënohen shumë rënd, asnjë sot e kësaj dite asnjë s'është në burg. Por dhe një dëmshpërblim prej rreth 250 milion dollarësh që u detyrojshin shqiptarëve. Manovrat për të manipuluar këtë proces nisën menjëherë pas tragjedisë, kur përfaqësues të qeverisë italiane pritën të mbijetuarit e tragjedisë dhe ju ofruan qëndrim të përhershëm dhe viza. Një pjesë refuzuan, ndërsa të tjerë u dorëzuan. Ne kërkojnë ndonjë permeso di soggiorno dhe mbi atë që u kishte ndodhur, merrnin një situacion, këtë permeson dhe largoheshin, dhe kjo përfitoi shumë dhe troqi shumë shqiptar, troqi shumë të afërm të viktimave. Nuk dua ti lëndoj ata, por ashtu e menduan, ashtu vepruan. Ata përfituan nga kjo dhe filluan ta minimizojnë në maksimum. Pikërisht duke shfrytzuar këtë moment, një pjesë e familjarëve mendoi se avokatët që u caktoi shteti italian ishin të futur me qëllim që të përçanin familjarët dhe për pasojë të minimizoheshin kërkesat. Dhe kështu ndodhi vërtet. Në fillim familjarët kishin si avokat arbëreshin Giuseppe Baffa, i cili luftoi fort që drejta të dilte në shesh. Ai u mbijetën në mënyrë të mistershme në janar të vitit 2000, teksa po shkonte në seancën e radhës që po zhvillohej në Brindisi. Vetëm një ditë më parë, ai kishte botuar një shkrim në gazetën La Nazioni, ku deklaronte: "Di sekrete, kam frikë për jetën." Dhe kur ne po prisnim që të vinte Giuseppe Baffa, avokati ynë, ata, domethënë, jepet lajmi që avokati ka psuar aksident, është rrëzuar në një gremin me gjithë makinë, ne na thonë që gjykatësi, ju nuk do të vini më
pasi avokati juaj ka pësuar aksident dhe ju do të përfaqësoni nga të tjerë. Dhe ne, mbas vitit 2000, deri më sot, po flasim bashkë, unë jam kryesori që kam hapur procesin gjyqësor, nuk kam marrë pjesë në asnjë seancë gjyqësore. A i thot se aso kohë qeveria italiane ju kishte ofruar një dëm shpërblim minimal, por avokati i kishte këshilluar të mos e pranonin, pasi ky dëm shpërblim po përdorrej si karrem për të mbyllur çështjen. Vitit 2000 bëjnë dhe një lloj dëm shpërblimi për të na e, si ta them, do më falësh për shprehje, po do ta përdor, për të na e futur në shqiptarëve. Por avokati im, Giuseppe Baffa, thot që kishte një pjesë të mirë të mbijetuarve dhe atyre më të rëndësishmeve. Thot që mos i pranoni se ata po u manipulojnë. Në vitin 2000, çështja shkoi në Strasburg. Provat e paraqitura në çështje në xhavara kundër Italisë dhe Shqipërisë nuk u morën në shqyrtim me argumentin se ende nuk ishte përfunduar hetimi në Itali. Absurdi në të gjithë këtë histori është se familjarët u lanë vetëm nga shteti shqiptar. Në çështjen gjyqësore, pala shqiptare nuk ka qenë fare pjesëmarrëse. Siç dëshmohet edhe në këtë dosje, në gjyqin civil kanë qenë vetëm familjarët e viktimave. Ne jemi të pambrojtur nga shteti shqiptar. Ne allakatemi gjykatave të Italisë, ata tallen me neve. Ne nuk kemi një mbrojtje. Ata si duan t'i shmangen këtij krimi makabër që bën kundra njerëzimit. Vete qëllon fëmijë, gra, pleq në kohë paqe për ata. Shteti shqiptar duhet ishte pal, jo vetëm se humbën jetën 10 qytetarë të saj, por edhe sepse anija që u përfshi në incident ishte anije ushtarake, që gjendej në inventarin e pronave të shtetit shqiptar. Të zhgënjur dhe të nëpërkëmbur, por jo të dorëzuar, familjarët e viktimave kërkojnë së paku një falje. Për familjarët e viktimave në tragjedinë e Otrantos, fatkeqësia vazhdon edhe pas 26 vjetësh. Ata i konsiderojnë tallëse vendimet e palës italiane. Pas tragjedisë, të afërmit e viktimave kërkuan dëm shpërblim të menjëhershëm, por qeveria italiane ofroi vetëm 1 milion euro për qindra të afërm të përfshirë në këtë proces. Masat e dëm shpërblimit binin në kundërshtim me rregullat ndërkombëtare. Më konkretisht, ata ofruan 2.000 deri në 4.500 euro për humbjen e një nipje apo mbese, dhe 35.000 euro për gruan apo fëmijën, kur kjo shumë mund të shkojë mbi 300.000 euro sipas precedentëve ndërkombëtar. Ky dëm shpërblim fyes ishte gracka e parë që përçau familjarët e viktimave, për shkak të pamundësisë dhe njohurive të pakta që ato kishin. Kërkoja një ndjesë për këtë që ka ndodhur, ky është minimumi, dhe e dyta, t'ju propozoj autoriteteve kompetente italiane që të akordonin një dëm shpërblim të përshtatshëm dhe dinjitos për jetët e humbura në këtë fatkeqësi të madhe, një fatkeqësi e padëshiruar, pavarësisht se ata që e bën ishin italianë, ishin autoritete ushtarake italiane dhe nuk dua të besoj kurrë në kurrës që ata kanë pasur, si thuash, një miratim nga maja e piramidës e Italisë që të vrasin shqiptarët në det. Në vitin 2000, gjykata e Vlorës pas një kërkese të prokurorisë së Vlorës, shpalli të vdekur 24 personat e mbytur në kanalin e Otrantos. Pas kësaj familjarët e viktimave kishin të drejtë të kërkonin dëm shpërblim, një rrugëtim që ende nuk ka përfunduar. Çdo familje ka kërkuar drejtësi me të njëjta dokumenta, por çuditërisht, për një pjesëtar të familjes, gjykata jep të drejtë dhe njeh si të dëmtuar, ndërsa për pjesën tjetër të familjes, thotë se nuk provohet që ka qenë ata anije. Nëse do të ishte bërë dëm shpërblim i drejtë, shteti italian duhet ju kishte paguar familjarëve të viktimave 240 milion euro, por deri tani ka dhënë vetëm 1 milion euro. Paradoksi është se pasi ka njohur si viktima, siç është rasti Bektash Tahiraj, trupi të cilit nuk është gjendur ende, Ministria e Mbrojtjes italiane i ka akorduar një dëm shpërblim për 38.000 euro, por më pas nuk e njeh më si të zhdukur në incidentin e Otrantos. Gjyqi njerëz janë, njerëz janë, njerë ndoshta. Kjo është fakt për mua, se mirë nuk ka qenë mirë, po lekët pse mi dhe të erdi keq për mua.
Nga këto para, familja Bektash Tahiraj nuk ka parë asnjë cent, duke akuzuar se i vodhi avokatja Natasha Sheu. Në gjyqin ndaj palës italiane ishin 300 të afërm të viktimave, të cilët përfaqësoheshin me avokat të ndryshëm. Arbëreshi Giuseppe Baffa ishte avokat i palës civile për 80 familjar, ndërkohë që shumë familjar të tjerë ja kishin besuar mbrojtjen një vlonjateje që kishte një studio avokatie në Itali. Familjarët e viktimave, për shkak të pamundësisë për të siguruar viza, i dhanë të drejtë plot me prokur avokates Natasha Sheu që të ndiqte çështjen e tyre. Madje ata i dhanë të drejtën edhe mbi llogaritë bankare, ku do të derdheshin paratë e dëmshpërblimit nga pala italiane. Por avokatja i përvetsoi një pjesë të konsiderueshme të parave të dëmshpërblimit për humbjen e jetës, të akorduar nga Ministria e Mbrojtjes italiane. Ka marrë 38.800, të cilat nuk i ka marrë sot në dorën time, i ka marrë Natasha, se Natasha erdhi na i bëri atë puç këtu. Nga 1 milion euro që shpërndau në llogaritë bankare, kjo ministri në vitin 2002-2003, familjarët morën vetëm 540.000 euro. Referuar dëshmive, plot 460.000 euro, avokatja Sheu nuk pranoi t'ia u jepte. Edhe atë pjesë që ja u shpërndau, nuk e bëri nëpërmjet llogarive bankare, por ja u dha kesh në dorë. Vajti i tërhoqi vetë lekët. Të gjithëve, jo të mijat apo të një tjetri, të gjitha. Dhe vinte këtu, e dërgonte burrin e saja, i ndarte në rrugica. Një pjesë nuk pranuan t'i merrnin dorazi dhe kërkuan që t'i kalonte në llogarinë bankare, gjë që solli deri për plasje fizike. Një prej tyre, Vitore Tahiraj, nuk ka marrë asnjë euro, pasi nuk pranoi shumën që ofroi avokatja. Më merr një ditë në mëngjes edhe më thot që ka marrë të jap lekët, po mos thuaj njeriut, se vetëm të tuat kam prur, të mos shikoj njeri. Unë sikur i kisha lek prostitucioni, më nëzori një formular mbi tavolinë. Firmose më sa mua, e mora unë italisht aju, s'letoja gjë atje s'di. Thash, po kuj është italisht, thashu, që do letoj unë këtu, i thashu. Mua ma bjerë në Shqipi, thashu të hes firmën, aty s'të hes firmën. Jo hes firmë, jo s'të hes firmë, mo unë e vrikosa i më qëlloj, buri avokates. Si shikohet edhe nga ky dokument i gjykatës së Brindizit, pas denoncimit të familjarëve, thuhet se në emër të Vitore Tahiraj janë disbursuar 37.000 euro, por nuk ka marrë asgjë. Erdhi Natasha këtu, bëri mbledhje, sa nuk ka dhënë Ministria e Mbrojtjes, sa nga një dëmshpërblim. Jo, i thamë, ne nuk e marrëm, kur të mbaroj gjyqi. Jo, sa, po nuk u heq njëri nga gjyqi, sa. Avokati na thot mos e pranoni se është një blerje, duan t'u blejnë. Në fund ndodhi ajo që disa i morën pa dashje, nuk është mund t'i akuzosh dhe ata mund të thuash që ka ishin më shumë të asaj avokates të Natashës, e kupton? Ajo ishte i futur nga italianët. Pas denoncimit të familjarëve, gjykata italiane e shpalli fajtore avokate Natasha Sheu, duke hequr licencën dhe detyruar që t'ju kthej lekat familjarëve. Vajtëm në gjyqë atje, erdhi kjo na gjeti atje, Natasha. Pas kanë ardhur këto fundurinat e Vlorës, tha, unë ja kam dhënë lek të kësaj, tha, kjo do lek të tjera, tha. Po kthej ajo gjyqtarja nga mua, tha, po çfarë lekësh do ti do 2 herë lek më sa mua? Jo, i thash unë 1 herë, nuk dua 2 herë. Të bjerë dokumentin, që para janë lekët, i thashu, dhe mbas lekëve është firma ime, kaq dua unë, i thash. Edhe pastaj më dënoni mua, i thash. Paradoksalisht, avokatja erdhi në Shqipëri, ku edhe ushtron aktivitetin e saj. Emri i saj figuron si avokate pranë zyrës avokatore Fiore në Itali. Natasha Sheu njihet edhe për deklaratat e saj të zhurmshme, pasi disa vite më parë u shpreh publikisht se ishte vajza e fshehtë me Met Sheut. Ne tentuam t'i drejtohemi avokates për të sqaruar qëndrimin e saj lidhur me përvecimin e shumave të mëdha të parave për tragjedinë e Otrantos, por ishte e paarritshme deri në transmetimin e këtij dokumentari. Si pasojë e kësaj vjedhje, ata që kanë marrë lekët nuk kanë më të drejtë marrin pjesë në një proces dëmshpërblimi, duke reduktuar humbjen e një jete në një dëmshpërblim qesharak. Ato lekë unë s'marrë më dhe si kur të thonë ata që ka qënë, dhe nuk jam u vetëm. Edhe ajo që e ka çupën në voreza tona, çupën e Dilavit Sherifit. Mamaja asaja nuk merë, as ajo si ka marrë si puna ime, po nuk merë se quhet e marrë, pavarësi që s'kemi marrë lekët. Kjo shkresë vërteton se pas kërkesës së familjarëve, avokatja ka planuar t'ju kthejë një shumë të parave që ka tërhequr në emër të tyre në vitin 2003
duke ju vënë kushte. Por ende sot e kësaj dite, familjarët ende në dyerve të drejtësisë pa marrë parat. Për të kuptuar skandalin e drejtësisë italiane për çështjen, mjafton të shohim se çfarë ju thot gjykata familjarëve. De Santila Gjavara, 26 vjeç, ishte ndër trupat e gjetur në anijen 4 i radhës, kur u nxor nga 823 metra thellësi. Ajo së bashku me të bijën erdhën nga Italia në ceremoninë mortore dhe të dyja prehen në varrezat e Vlorës. Kur motra e saj ka kërkuar të përfshihet në gjyqin e dëmshpërblimit, gjykata nuk e ka pranuar kërkesën e saj me pretendimin se personi që ajo i referohet nuk vërtetohet se është viktime e kësaj tragjedie. Të njëjtin zhgënjim kanë edhe ata që mbetën në rrugë pas ndarjes nga jeta të avokatit Bafa. Në vitin 2014, gjyqi penal dhe civil u mbyll përfundimisht. Referuar vendimit final, kapiteni i 4 të radhës, Namik Xhaferi, kishte kryer manovra të rrezikshme dhe neglizhuar urdhrat. Ndërkohë, Sibila kishte shkelur distancën e sigurisë dhe nuk ja doli të shmangte përplasjen. Në 9 maj 2014, një avokat që ne çuditemi si ka mundësi, i quajtur Rëngjëll Agaxhi, me banim në Itali më parë dhe më mbash në këtë kohë ishte këshilltari i kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Dhe zhvilloi një seancë përmbyllëse, duke mos dënuar asnjë person. Ata akuzojnë se shteti shqiptar ka futur njerëz me qëllim në këtë çështje, në mënyrë që vendimet jenë në favor të palës italiane. I zhgënjur, por jo i dorëzuar për gjithë manipulimet, Viron Gjavara, që u mbi gruan së bashku me 3 fëmijët në këtë tragjedi, nuk nguron ta konsideroj murin e eshtjes në të dyja qeverit si një bashkëpunim mafioz. Mafia shqiptare po i ndihmon italianët duke na lënë ne pa letra sot. Këto marifete që kanë bërë italianët me shqiptarët, me gangsterët e shtetit shqiptar të djeshëm dhe të sotëm, mendoj se nuk do të vazhdojnë gjatë. Por kjo gjë e qëllimshme të vras kaq njerëz dhe mos të kesh një dokument kur ti ke mbyllur procesin gjyqësor, kjo është e rëndë. Kur mbaron një proces gjyqësor, unë duhet të kem vendimin e fundit përfundimtar dhe certifikatat mortore që unë shkoj në shtetin tim dhe të bëj ato që duhen bërë. Sot 4 i radhës prehet në hyrje të portit Otrantos në Brindisi. Në vitin 2011, pasi është lënë i hedhur në një cep për më shumë se një dekadë dhe po degradohej, gjykata vendosi shkatrimin e saj, me që qeveria shqiptare nuk përmbushi detyrimin për ta marrë në atë dhe. Memoriali u ngrit në vitin 2013 me këmbënguljen e kryetarit të bashkisë Otrantos si një dëshmi reflektimi për atë që kishte ndodhur në det. Ai obelisk është edhe kujtesë e një krimi të rënd. Por ai monument do të ngrihesh në skel dhe nëse duhet të vini një tuf lule në 28 mars, si shkojnë zakonisht këta pak që kanë ngelur, se kanë 30 vjet gati, duhet shkonin atje. Dhe ne t'i marrim ata nipërt prej dore, ato vajzat tonë, ato djemë tonë, që ne të themi. E shikoni këta një, para kaq vjetër Shqipëria ka qenë në këtë situatë. Të falen, të kuptojnë, të gjenë mënyrë dhe rrugë të tjera për të ndërtuar një jetë të bukur. Atje ku është vendosur obelisku, në Otranto, pa kujt i intereson të tregoj brezave se çfarë ndodhi në të vërtetë. Ai është simboli i kujtesës për popullin shqiptar për një krim nga ushtarakët italian. Në portin e Otrantos, unë kam qenë prezent atje, kanë ardhe klasat fëmijëve italian që i sollën mësuesit te obelisku, kam qenë prezent dhe u tregova historinë si kishte ndodhur mësuesve dhe fëmijëve, se nuk e dinin, s'kishin informacion. Ky dokumentar u përpoj shtit dhe dritë mbi një nga tragjeditë më të tmerrshme të shqiptarëve në det. E rrethuar me mure heshtjeje, braktisje dhe tentativë për manipulim. Duhet që kjo histori të mos harrohet, por të tregohet. Jo vetëm të tregohet, por të gjejë mbështetjen e duhur shtetërore për të vendosur sadopak drejtësi, shumë vite pas një krimi kundër jetëve të pafajshme.